rajon ka një nevojë të jashtëzakonshme për zhvillim ekonomik. Dhe turizmi është biznes i madh dhe është njëra nga industritë e cila po zhvillohet më së shumti në rajon. Sot për sot përbën 1/5 e GDP-s apo të prodhimit të brendshëm bruto, me thuajse 1/4 e të punësuarve në këtë sektor, të cilët sigurisht stin bastine, në stinën e verës kryesisht, kanë një rritje më të madhe në numër. Por të vërtetat e zhvillimit turistik në rajonin tonë sigurisht nuk janë një ngjyrshe, ka nga turizmi i thjesht, nga turizmi i vogël, përveç pra turizmit aventurës edhe turizmit kulturor, por rëndësishme është pjesa e komuniteteve lokale, ati turizmit i cili zhvillohet dhe ndimon sa do pak, edhe ato komunitetin në të cilat bugjeti nuk është kur i mjaftueshëm për ndryshim. Ndaj, ne jemi të kënaqur që ky projekt, pra duke llogaritur jo vetëm këtë raund të granteve, por edhe raundin e parë dhe ato të cilat do të lançohen ditën e hënë, do të ndihmojë rreth 161 komunitete lokale për zhvillimin e tyre. Për vitin e kaluar, kanë qenë 12 milion turist në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Dhe ajo që ka është me interesante është se 20% e tyre kanë ardhur me një qëllim të caktuar, pra kanë ardhur për të bërë turizmin kulturor, që do të thotë që kanë ardhur për të vizituar ato sajte turistike, për cilat ne jemi duke përpjekur që t'jenë më shumë evidente në rajon. Në përgjithësi, vetëm në 2017, për shembull, dhe me qënë se jemi në Shqipëri, do të përmend një shifër nga Shqipëria, të punësuarit në sektorin e turizmit kanë qenë 90.000 vetë. Dhe në rast se do të vazhdohet me investime përveç asaj që thash pak më parë, atë 2% që nuk është shumë i madh në buxhet shtetit që i akordohet zakonisht turizmit, përmirësimi i infrastrukturës nga njëra anë dhe vëmendje më e madhe sidomos për përmirësimin e itinerareve turistike që çojnë drejt pikave kulturore, do të jepte më shumë mundësi zhvillimit ekonomik të rajonit. Por ajo që di unë që kanë më shumë për zemër të gjithë në RCC dhe jo vetëm, është pjesa e turizmit, e hiking, e biking, apo atit të aventurës, i cili është interesant dhe po bëhet gjithmonë edhe më shumë një trend për të rinj. Kështu që sot dhe do të mbaroj këtu me pjesën Shqip, me një portofol prej 800.000 eurosh, me mbështetjen financiare të bashkimit europian, 16 projekte të tjera do të përfitojnë, dhe duke filluar nga dita e hënë, edhe 7 të tjera do të lançohen me thirrjen e re. Leoni të them që po, është e vërtet, është kënaqësi për ne që jemi një nga fituesit e granteve për cilat jemi këtu sot. Në fakt pra, ne jemi këtu për të promovuar dhe gratë cilat janë të përfshira në turizmin rural, pra në zonat rurale, por po ashtu edhe që marrin pjesë në këtë lloj sektori. Ne vim nga Bratulaca, që është në fakt në Bosnjë-Hercegovinë, është në pjesën lindore. Dhe njësër veprimesh që ne do të ndërmarim dhe që do të zbatohen si pjesë e këti granti, kanë në fokus të tyre angazhimin e krave pikërisht në këtë sektor. Disa prej aktiviteteve që ne do të ndërmarim janë si më poshtë. Për shembull, ajo që ne i quajmë hartëzimi i shtegut të shëndetit. Po ashtu, ne kemi edhe një projekt tjetër i cili ka të bëjë me rindërtimin e një shtëpie që është pjesë e këtij shtegu dhe që në fakt me anën e saj ne po ashtu dëshirojmë që të ndihmojmë dhe trajnimin e grave të cilat janë të përfshira në sektorin e turizmit. Po ashtu, ne do të fillojmë më tej bashkëpunimin me qeverisjen vendore si edhe me qeverisjen në shtetin tonë në nivel më të larta. Shpresojmë shumë që ky në fakt do të jetë edhe fillimi i një kapitulli të ri, i një cikli të ri për fuqizimin e mëtejshëm të grave në sektorin e turizmit. Ne jemi një qendër ose më saktë një organizatë me anë të cilës dëshirojmë që të zhvillohet turizmi ndërkombëtar. Në fakt ne jemi këtu pikërisht për të zhvilluar më tej një rrjet kulturor shumë të rëndësishëm. Kjo ka të bëjë në fakt me atë që quhet, domethënë, rrjeti ose shtigjet që kanë që në kohën e perandorëve romak, por janë edhe zonat të cilat kanë vreshtari. Është një punë e cila është certifikuar, janë 38 vende pra që janë certifikuar në fakt në vitin 2015 dhe ricertifikuar në vitin 2018. Unë mendoj që këto të gjitha janë shumë të rëndësishme, sidomos edhe zhvillimi i tyre i mëtejshëm për tek kësaj zone, pra në zonën ku jemi tani, për arsye se historikisht në shekujt e 2 deri në shekullin e 4 pas erës sonë, qendra politike dhe ushtarake e perandorisë romake nuk ka qenë në Rom, por ka qenë në Danub. Prandaj unë do të thosha që në vetvete
Kjo është një gjë shumë e rëndësishme, sepse në rast se turistët ose të gjithë individët dëshirojnë që të mësojnë më shumë për historinë e Romës, në fakt, qendra e dytë më e mirë është ajo ku jemi ne në Danubë dhe jo në Romë. Perandorët e Romës së lashtë, pra, njiheshin në fakt dhe njihen në histori si perandorët ilirë, dhe këtu është pra zona e gjithë zona jonë me këtë emër. Dhe në fakt kur mendojmë për perandorët, ne nuk duhet mendojmë vetëm për jetën apo për trashëgiminë e tyre, por apo më saktë për shembull vetëm për arritjet e tyre ushtarake. Në fakt ne duhet mendojmë edhe për njerëzit, si jetonin njerëzit në atë kohë, çfarë kulture kishin ato, çfarë arkitekture ekzistonte, çfarë feje ekzistonte. Dhe prandaj në bashkëpunim me Këshillin për Bashkëpunimin Rajonal, që njihet ndryshe me shkurtimin RCC, ne patëm idenë që ta zgjeronim më tej pikërisht këtë rjet të perandorëve, pra romak, duke krijuar kështu një degë të dytë e cila do të jetë në Ballkanin Perëndimor, duke bërë kështu një qark të plot të udhëtuarit, duke filluar nga Bosnia Hercegovina, në anën e Adriatikut në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, më pas duke vazhduar në Rumani e duke u kthyer në Bullgari.